gjesha kulet që mund përshtatë për cilin. Mu duke pak ma vogël dhe ma minimaliste. E kom marrë disa këpuca që e kom pas të përdorne. Prej këpucave kom arrit mi nxerr do pjesë që aty shka muj mi marru një kolet. Momentin që e harron ose t'hup ose ta vjet dikush, ajo mrena i kohë dhe distancë të caktuar vjen notification në telefon, tregon që nuk e ki me veti, domethënë kjo është kuleta jonë. Nëse e ki në ambientet familjes ose të punës ku e din që e ki afër por nuk e din ku është, ja shon i zile domethënë si telefoni domethënë. Kjo kuleta domethënë kjo e ka çmimin domethënë si kuleta ka 120 edhe është opsional domethënë smart tag ose air tag. Ajo kena llogaritën vlerë 30 euro, domethënë i bie dikon 150 euro. Një nga panikat më të mëdha që njerëzit e përjetojnë është kur e humbasin portofolin. E Fitim Berisha e ka një zgjidhje se si ta gjejnë përsëri atë. Se për çka bëhet fjalë, ndiqni historinë në vazhdim. Tema, mundesh më na tregu kur ke fillu me u marrë me ndërtimin e portofolave? Unë kam fillu tash pavarësisht 4 vjet bëhen. Në fillim kam fillu vetëm normal me këto pajisje në shtëpi që e kena, s'kam pas as pajisje, veç kam dashur me provu a muj me bë diçka. Kjo procedurë ka zgjat diku deri në 3 vite derisa kam mujt mi kompletu pajisjet edhe derisa jam aftësu me mujt mi kry punën, se nuk është që u bë më herët. Ka dash me bëhë si në formë praktikës, e tash që një vit kena fillu tamam mi lansu produkte në treg edhe e kena rrit pak stapin e na bo domethënë biznes familjar. Ka nisi mu rrit kërkesa dhe më ka dash mi delegu punën të antarët familjes tash, edhe e kena rrit pak kapacitetin, tash e bëjmë një periudhë pak më të shpejt. Cila ka qenë arsyeja që të ka shty me u marrë me këtë biznes? Arsyeja ka qenë nevoja se vetë kom pas problem, nuk gjesha kulet që mund përshtatë për cilin. Mu duke pak ma vogël dhe ma minimaliste, po dhe nëse gjesha, me një kohë të shkurt mu dëmtoj, e dikur e kesha njëjtin problem çdo 3-4 muaj ose 6 muaj mu përsërit ke problemi, edhe do isha me lyp një produkt që është kualitet edhe thosha pse se bën dikush, dikur thash pse mos mi bëu vet edhe e nis ashtu ka dale mi prodhu. Me çfarë materiale ke fillu me punu fillimisht? Prej fillimit ja kom nis me lëkurë, në fakt lëkurën fillim s'ku pas as kom vigjet, kom marrë disa këpuca që e kom pas të përdorne. Prej këpucave kom arrit mi nxerr do pjesë që aty shka muj mi marru një kolet, edhe me që ato ja kom nis dikur normal me kalimin e kohës kom gjet edhe furnitorët, edhe kohë mas kohë kom fillu mi gjet edhe pajisjet edhe e kom kompletu komplet punëtorinë që më mujt me prodhu tamam kualitet që shkum dashtune. Ajo që i karakterizon portofolet që ti i ndërton janë xhurmust. A mundesh më na tregu procedurën ç'është e bën këto edhe ç'është funksionon? Në fakt, në fillim s'ka qenë se ide mi vendosë xhurmust, po qëllimi i produktit ka qenë më konë sa ma praktike. Gjatë kohës i kom pa disa pajisje teknologjisë që muj mi integru dhe kom thonë pse jo. Edhe në tarmën besoj kena me integru dhe forma tjera teknologjisë, e kom pa që është një produkt që mund me shfrytzu mirë edhe e kom pa që është një problem që është një, dhe kom thonë pse mos mi integru edhe na në pajisjet tona edhe i kryjnë dy shërbime, edhe kualitet i kuletës domethënë është i mirë, në njëjtën kohë e ki edhe të sigurt, edhe nëse hup mundesh mi gjet përmes xhurmusit domethënë. Ç'është funksionon, a mundesh më na tregu pak më shumë detaje? Xhurmusi në fillim kena fillu me produktet Apple, janë AirTag, ata shërbejnë për qelsa në fillim kanë shërbim, tash kena fillu me përdor për shërbime ndryshme. Ajo është domethënë momentin që e harron ose t'hup ose ta vjet dikush, ajo
mrena i kohë dhe distancët caktuar vjen notification në telefon, tregon që nuk e ki me veti, edhe përmes navigacionit e gjen ku është, e lokalizon domthon kuletën. Në rastin më të keq, nëse ta ka vjedh dikush, ai mundet me t'i marrë parët, po të paktën dokumentat personale i ki në kuletë edhe kuleta normal. A mundesh me na demonstru? Po, kjo është kuleta domthon që kam. Kjo ka të integruar në produktin e Apple, AirTag thirrët. Brenda domethënë. Po, kjo është pjesa ku vendosen parat e hekrit. Këtu janë edhe dokumentat që mundesh, edhe kartelat. Kjo shërben kështu domethënë, është aplikacioni Find My i Apple. Kjo është Trfili Wallet, domethënë kjo është kuleta jonë. Nëse e ki në ambientet familjes ose të punës ku e din që e ki afër por nuk e din ku është, ja lëshon i zile domethënë, si telefoni domethënë. E nëse ki një distancë pak më të lartë, e ki opsionin Find përmes navigacionit, domethënë këta e shfrytëzojnë rrjetin e Apple-t, kudo që gjendet mundesh përmes udhëzimeve me gjetë produktin. Domethënë kjo të njofton kudo që ndodhet. E njëjti sa vlen edhe për produktet e Samsungit, Androidin përgjithësi, është thirrët Smart Tag, edhe ai njëjtën shërbim e kryen. Tash vonë e kemi lancuar ata si produkt, se kemi pa që ka kërkesa edhe për Androida, domethënë këtë problemin që e kanë njerëz që i hub kuleta, domethënë e kena zgjidhur si problem edhe pisho që janë shumë të kënaqur klientat tonë. A sa kushton një portofal me këtë lloj të xhurmuesit? Po, kjo kuleta, domethënë kjo e ka çmimin, domethënë si kuleta ka 120, edhe është opsional, domethënë Smart Tag-i ose AirTag-i, ai kena llogaritën vlerë 30 euro, domethënë i bie dikon 150 euro. Si pak shkon. Po është opsionale, mundesh edhe mos mi marr, po sugjerojmë që mundesh mos me marr xhurmuesin. Po, sigurisht, po na shesim kuletën, domethënë, po teknologjinë e ofrojmë kuadrat produkteve tona, nëse dëshirojnë është opsion shumë i mirë dhe e sugjeroj këtëve që mi marr, është diçka shumë praktike. Na kemi pa që ti bën edhe produktet e tjera. Mundesh më na folo pak më shumë për produktet e tjera, çka ki? Po, na bëjmë disa produkte që e shohim që ka kërkesë në treg edhe që është nevoja që nuk gjenden. Kemi disa janë domethënë mbështjellësi laptopit, rripat orave, mousepad-a, këto pajisje domethënë çka janë të nevojshme, po edhe që nuk gjenden në treg ose që gjenden me kualitet më dopt, dikush që është merakli i lëkurës ose që don që vlerëson kualitetin, mundemi gjetë. Na në kohë pas kohë i lancojmë produkte të reja, prototipet i lancojmë, çat produkt që e shohim që ka kërkesë, e vendosim mi lancu si produkt në shitje. Çfarë pritet të fitimi me pru së shpejti në tregun e Kosovës, diçka që nuk ka qenë deri tash? Në fakt, na nuk bëjmë diçka që nuk ka ekzistuar, na thjesht po i bëjmë produkte pak më praktike. Tash jena të bëjmë një prototip të çantës shpinës, domethënë një dizajn minimalist që është praktik, për shembull, nuk është si këto çantat e shkollës, por është për shembull për dikush që punon në zyre ose në punë formale zyrtare, është çantë që mundesh me vendosur në shtëpi, por që mundesh edhe në dorë, domethënë që është pak më elegante.